Ogerta Manastirliu lindi në 31 dhjetor 1978 në qytetin e Tiranës. Prej viti 2017 ajo mban postin e Ministre së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Manastirliu mban titullin doktor i shkencave në kimi analitike dhe mjedis. Ka kryer studimet në Universitetin e Tiranës në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, dega kimi e përgjithshme, ku është diplomuar dhe ka marrë titullin master në shkencë, në po të njëjtën degë. Ka qenë angazhuar si pedagoge jashtme pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Në vitin 2004 ka nisur karrierën profesionale në Bashkinë e Tiranës, fillimisht në drejtorinë e koordinimit të projekteve. Gjatë viteve 2005-2011 ka drejtuar drejtorinë e strehimit dhe shërbimit social. Në këtë detyrë, Manastirliu ka qenë një nga kontribueset kryesore në hartimin dhe vënien në zbatim të strategjisë lokale të strehimit social. Në periudhën 2011-2013, ajo është angazhuar si eksperte për menaxhimin dhe koordinimin e politikave sociale dhe burimeve njerëzore për organizata të ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare. Në periudhën shtator 2013-mars 2017, Manastirliu ka drejtuar Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza në Tiranë. Prej vitit 2017 është pjesë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, si dhe deputet e qarkut të Tiranës në Kuvendin e Shqipërisë. Në zgjedhjet e 25 prillit 2021 është zgjedhur deputet e qarkut të Tiranës në Kuvend. Manastirliu është antare kryesisë së Partisë Socialiste.